Federatës Shqiptare të Futbolit të drejtuar nga Armand Duka i janë bllokuar llogaritë bankare me 10 nëntor 2021 pas disa transakcioneve të dyshimta parash për klubin e Tiranës. Megjithë tentativen e federatës për të përgënjeshtruar gjithçka, pasi skandali u zbulua në media, faktet flasin ndryshe. Vetë institucioni më i lartë i futbollit ka paditur në gjykat përmbaruesin gjyqësor privat Angel Muskaj që të pezulloj blokimin e llogarive. Padia është bërë me 15 nëntor, ndërsa seanca e parë në gjykatën e Tiranës do të mbahet me 16 dhjetor. Për ish sekretarin e përgjithshëm të FSHF-s Eduard Prodani, skandalet të tilla jo vetëm janë të papranueshme, por edhe dëmtojnë integritetin përballë UEFA-s. Nuk e kuptoj se si një institucion serios mund ta bëjë një gjë tillë. Unë e shikoj si veprim krejt anormal, një institucion me kredenciale si Federata Shqiptare e Futbollit nuk duhet ta bëjë një veprim të tillë. Natyrisht që federata ka për detyrë të ndihmojë klubet anëtare, por gjithmonë në kuadrin e ligjit dhe brenda rregullave të shtetit. UEFA-s nuk i interesojnë shpallja e skandaleve ose e situatave të tilla që bëhet fjalë për jo me keq menaxhim të fondeve, sepse ajo ka të bëjë jo vetëm me imazhin e një antari të saj, siç është Federata e Futbollit, por edhe me imazhin e futbollit në tërësi. Gjithçka u zbulua pasi FSHF kaloi mbi 1 milion euro që UEFA akordoi si shpërblim për klubin e Tiranës në llogari të dyshimta të Bardhë Bluve. Për vetë faktin se llogaritë zyrtare të klubit ishin të bllokuara pas debive ndaj paleve të tjera të humbura me gjyq. Kohët e fundit FSHF është akuzuar edhe për licencim të parregull të klubeve shqiptare, çka ka bërë që UEFA të ndaloj shpërblimet.